Presidenti iraniani i vijës së ashpër Ebrahim Raisi, i cili shihej prej kohësh si pasardhës i mundshëm i liderit suprem Ayatollah Ali Khamenei, humbi jetën si pasojë përplasjes së helikopterit me të cilin udhëtonte në një zonë malore pranë kufirit me Azerbajxhanin, njoftuan zyrtarët dhe media shtetërore të hënën. Helikopteri i Raisit u zbulua nga një dron turk Akinji, njoftuan autoritetet vendase. Së bashku me presidentin Raisi, humbi jetën edhe ministri i jashtëm Hossein Amir Abdollahian, një guvernator, një truproje e të tjerë. Mbetjet e helikopteri që u rrëzua të dielën me presidentin Raisi dhe ministrin e jashtëm u gjetën mëngjesin e sotëm pas një kërkimi gjatë natës në kushte stuhie. Presidenti Raisi, ministri i jashtëm dhe të gjithë pasagjerët në helikopter u vranë në përplasje, tha një zyrtar i lartë iranian për Reuters. Vdekja e Raisit u konfirmua në një deklaratë në televizionin shtetëror nga nën presidenti Mohsen Masuri. Televizioni shtetëror raportoi se imazhet nga vendi treguan se helikopteri u përplas me një maj mali. Agjencia shtetërore e lajmeve IRNA tha se Raisi po fluturonte me një helikopter Bell 212 të prodhuar në SBA. Ekipet e shpëtimit luftuan me stuhi dhe terrenin e vështirë gjatë natës për të arritur tek rënojat në orët e para të së hënës. Me zbulimin e vendit të rrëzimit, asnjë shenjë jete nuk është zbuluar në mesin e pasagjerëve të helikopterit, tha kreu i gjysmës së hënës së kuqe të Iranit. Raisi, 63 vjeç, u zgjodh president në vitin 2021 dhe që nga marrja e detyrës ka urdhëruar shtrëngim të ligjeve të moralit, ka mbikëqyrur goditje të përgjakshme të protestave antiqeveritare dhe ka shtyrë fort në bisedimet bërthamore me fuqit botërore. Rrëzimi i helikopterit vjen një muaj pasi Irani në ndrejtimin e presidentit Raisi dhe udhëheqësi suprem Ayatollah Ali Khamenei ndërmori një sulm të paprecedent me dron dhe raketa kundër Izraelit dhe shtoi pasurimin e uraniumit pranë nivelit të një arme bërthamore.